Projekti i nisur nga bashkia për ndërtimin e 17 shkollave të reja në Tiranë, vlerësohen nga samiti kryetarëve të kryeqyteteve të Europës Juglindore në Sarajevë si një nga më të mirët. Kryebashkia ku Erjon Veliaj tha se ndërtimi i shkollave zgjidh për herë të parë problemin 30 vjeçar të mësimit me dy turne. Jam shumë i lumtur që projekti që u vlerësua më shumë nga bashkia e Tiranës në forumin e samitit të kryeqyteteve ishte ai 17 shkollave të reja. 17 shkolla që janë jo vetëm epiqendra të dijes, por dhe të gjithë jetës komunitare, duke filluar nga shkolla e parë në Kodërkamës, ku bashkia tashmë ka shpronësuar privatin për t'i dhënë atij komuniteti pas 30 vitesh që sot ka kapur 30.000 banor një hapësirë për nxënësit. Shkollat e reja do të ofrojnë një qasje perëndimore si në infrastrukturë ashtu dhe në konceptim, për të qenë epiqendra kulturore dhe sociale e qytetit. Ndam propozimet tona se si edhe në qytete tjera të Ballkanit, procesi i shkollave të konceptuara si qendra komunitare, të hapur për komunitetin 24 orë, me hapësira të bollshme edhe për sport, por edhe për takime që mund përdorë nga prindrit e tyre apo nga anëtarët e tjerë të komunitetit, janë sot filozofia e re se si arsimi nuk është vetëm një ose shkolla nuk është vetëm një vend parkimi 6 orë për fëmijët, por një hapësirë për gjithë lagjen, për gjithë mahallën dhe për gjithë komunitetin. Duke u ndalur te punimet e samitit të Sarajevës që bëri bashkë kryebashkiakët e Ballkanit, Veliaj theksoi se ky bashkëpunim i ri është një mundësi e shkëlqyer për të mësuar më shumë prej modeleve dhe eksperiencave të suksesshme nga njëri tjetri.